Përshëndetje. Jo, përshën. Mirë se erdhe te kjo video re. Sot jemi me Onin dhe me Paridin dhe do luajmë Murder Mystery 2. Hello. Përshëndetje çuna. Bërnet, bërnet. Innocent me të parën. Mos flisni. Loje serioze. Çuna, shkoni bëni subscribe te Noi YT, Noli, Paridi YT dhe të Orion YT08. Unë hajtë se jam innocent. O shko vajza. Vdiqja. Jo qysh, ja. Po murder. Për tri O shko bashkë. vajza. Your lock I Po më breathe. çuna, na ka bo 305. kuk. Dhe çuna më bën gjut një gaz, është motra ime, mos e vini re. Unë pak të në vëj, nuk kam ikë. Shkoni bëni subscribe te Paridi edhe te Oni sepse janë dy youtubera që bëjnë super video. Unë që bëj më buka, kështu gjithë për buka. O çuna u myti kolli, o çuna se di qa me bo më. Po bëjmë spectate Paridin, mos ta lejmë videon kot. Sa, qa? Çuna si që shifni kam fillu të kushtohem më shumë të ky accounti Noli, ku flas shqip. Video jo shumë gjata si ke tjetri, po mundohem të bëj sa më shumë dhe ke ky, sepse është kanali im i gjithsesi edhe unë për postuar e kam marrë. Unë jam të në të rehat, jam fut në furgon, I shkoj pa shanse të kamion. Murderi ka dal nga mapi, murderi ka dal nga mapi. Ke ngel ti me murderin, po murderi ka bo glitch. I bie e fitova unë. Ke fitu, ke fitu. Puna ju pëlqen skini, e keni parë dhe videon e fundit që kam bërë me Onin tek Be a YouTuber. Do bëjmë edhe part 2 besoj, nuk e di se kam planifikuar, po provoj të bëj më të mirë. Thjesht për t'ju kënaqur juve dhe për të kënaqur veten. Po më ta bëjmë ato videot e mu të se ngeli vetëm të ty është aty videot vu vu vu. Pa. Kështu i bëj unë Unë videot kam kur gjeni filloj të si i më herë. shkruaj që ta rrisim sa më shpejt 35 subscribersa. Po, çoni unin sa më shpejt 35 subscribersa dhe mua më çoni sa më shpejt jo te ky accounti se te ky accounti një subscriber kam unë i shkreti. Po të noj të më çoni 60 subscribersa dhe çojeni Paridin 60 gjithashtu. Po shtatë të jesh do më shkoj 60. Unë thjesht po ju them, jo nuk po ju detyroj. Në qoftë se ju pëlqen, shtypini atë subscribe sepse nuk ju kushton asgjë. Është falas, është falas. Është falas, jo si Qazimi që të vjen me të vra. No, me, no money, no money. Dhe pastaj no money, no funny. Po s'pa të lek qa ke me bo? Se di, se di. Muhabet i vështirë. Ato e bëjmë O, çuna. bashkëpunime ne? Jo, o çuna, o çuna, kështu po ne po e bëjmë këtë, po innocent do mbije mu për herë, s'ka shans me mra një gjë tjetër, s'ka shans. Po thua dhe jo se kemi fat ne? Larg qo. Ja bo Murder Mystery 2. Inshallah s'bin këta burr, se këta s'kan. Fitu me të parën më ne, që ishte kjo lojë? Akoma pa fillu loja. Pra, Shyqyr çuna, se ndoshta na bjen ai murder ose nai sheriff lojën tjetër. Po të. Ko që se more edhe darve në. Këta ta ka. Jo bën djere. Darvin është vllai Paridit, qa Ja se po po me këtë skin. Qa? Nga fytyra dukesh këtu, si këtu, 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 aman, këtu. Jo, oh, kot se bona deal base. Se Po, jo, kemi bërë po, si herë që në këtë mapën. Po mu ma shpilë. Kur se kemi bo këtë mapën? E kemi bo më burë, Po. 100 milion herë. Uuu, qa vini mega kam gjetën? Si s'ka me sekret tu më burë, ka plot, po janë kështu që duken. O çuna që ta dini, ato që Është janë një hacker djalë me në- të verdha mërdëri. Po ki, mu, kaloj afër të mu, po s'ka shansë me më gjetë. Sa Po del, çuna dhe që ta dini, ato që janë hakera në Murder Mystery 2, ne nuk i bëjmë, ne kështu, ne i bëjmë report. Në qoftë se... Ja, e gjeta me bluzet dhe. Në qoftë se shifni një hacker dhe nëse kemi parë, thjesht na komentoni dhe e shtypni më report username-in, komentoni username-in. E, oh, Ua, sa fati oni o shok. Ka marrë video e oni 1200 views. O një burr, po e ka dita ishim i marrë atë viewsat në video. Edhe prap, o çuna fituan pas një lloj aktiviteti nga ne. Qa, nuk, duket shumë kot lojë kur s'kemi asi punë aktivitetin ta, për shembull duket njek murder edhe quhet si aktivitet. Qa, nuk do rrim kot aty si dac ne. Jo, s'do bëj workshopin. Jo, workshopin do bëj. Workshop, Workshop në fakt nuk është i bukur, po hajde më. Është i bukur, Kjo është po vetëm për vajza që duan me bo shopping. Kjo është vetëm për femra që duan me bo shopping. Po, pra, ku se vnej vajzë, tu shtyp atë like-un se do bëni shopping super ke ky mapi, po do ju ngulin në njonin e thika, kupto. Pa hamër çuna. Ua, as dil kam Do të bje në i. Thoni jo se më bje mua, like që. I ka ra paridit. Po kam gjetë vend sekret. O çun, ona, ma trego dhe mua të vendin sekret. Po s'është këtu. Po. O Noel, oja, hajde më trego. O, është paridi çuna. Po s'ka këtu sekret. Po ato pra ku shkove me onën. Ku e ke? Se maj me... Ku bëhet elfi këtu ke ky mapi? O Noel, hajde të... O, no, hajde të ndihmoj. U, gjeta vend Fitova, sekret. dje që ishte Faridi. Gjeta vend sekret. Fitova o burr. Kush ishte? Fitum. O, Se po unë Po them- Faridin. Faridi O, çuna, oni me paridin, e pse s'më qëlloi mu? Çuna ta them të vërtetën, ka fitu kot fare. T'ja u them të vërtetën. Se në unë e bu kastile që të më vrasi mu, po... Nuk ja ka arritur asaj dite dhe nuk të ja arrisi më, kështu që ishte hera e parë dhe e fundit ajo. Po, e ka bo dhe 100 herë tjera çuna, mos ja vini re Faridit se... S'din qa flet vlla. Unë e vrare që ishte Faridi më burr, kot e kene. Po, Di 3% qa obli flet mu, tjetër. po. Çuna do bëj 16 dhe s'mora. Çuna do bëjmë dhe një lojë pas kësaj, po s'na ra as aty, më vjen keq, po kjo video shko ka kot. Gjithsesi do e postoj. Shte pistoleta ka Të këtu. do shumë. Thika, bro. Përshëndetje, unë kryetari i parlamentit, Edi Rama çon mësim 87 42. Përshëndetje, unë jam YouTuber, më bëni gjithë subscribe ose të ju vinë në shtëpi. O, të vrau sherifi, sa budall që. Jo. O, sherifo! I shkreti. E mora unë pistoletën. E mora unë pistoletën. Po, sikur të më vrasim mua. Fitu më. Vi. Ah, po ka dalë murder, do ka të bënë gjë murder. Do të Po, Ose duke ndarë nga loja, duke bërë leave. Ose ka bërë Ndoshta ka bërë glitchin, ose është hack. Jo, ishte hacker ajo, se e majmen. Po kjo goca është hacker. Ka dal, ka dal. Nuk e di Hakere. që na ka bërë kështu mos me bë. Police station, hajde vrap police station. Vrap police station. Jo snowball fight, që është ajo, me skadumja. Oh, kjo Christmas in Italy, kjo është shumë kot. Lutem na bje Është gjorë, si rrugë na lutem sepse është loja fundit për këtë video. Lutem, lutem, lutem. Oh, E di qa çuna për ju, në qoftë se doni, po edhe unë s'ju pyes dot tash se në mes videos, gjithsesi do e bëj videon. Do bëj videon. Do e bëj dhe një tjetër mas kësaj. Jo, po mos bi dhe tjetra, jo, hajde dhe i herë. Jo, në Jo, qoftë se hajde, s'bje po tjetra video. maro video, s'kam qa të them. Edhe po mrake tjetra maro gjithsesi mes kësaj. Është njëri me bluzë të zezë, edhe tullac. Çuna tani do dalin në ekran. U, tullaci, që emrat e kanaleve të Paridit dhe unë. I hika tullacit. Po shoku nuk e di se s'të vrau ai ti. Mu s'mvrau, o tullaci, tullaci. Unë jam tu, o shok jam tu e njek, unë tullacin, a, i ka se ngela në mure. Po tulla, po i them shokëve jo. Pse ose bëjmë një herë, ti bëjmë gjithë rekord video, gjithë nga tabletat tonë, edhe e merr dikush nga ne, edhe e bëjmë pjesë për pjesë nga anët tona. Po si jemi dhe aq avancum për momentin, po do e bëjmë dhe atë. Fix. Fitore. I çojmë nga Discordi, i bëjmë pjesë pjesë. Nga Discordi si që do të... U, baro. Oh, hacker, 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 hacker. Jo, është tjetër, kjo s'është hacker. Jo, ishte një do të futuru. Aha. Ti, na, e, qio. Research faculty. Në qoftë se njëri nga ju çuna, vajza, njerëz, e dini se pse njizen ca drita këtu, ju lutem komentoni dhe ma thoni se jam shumë kurioz të di. Edhe, se qa ka diçka këtu, o çuna? Por e mi mënyrë futesh aty brenda, po se si. Po, çka duhet bësh? Loja fundit çuna, pastaj merr fund. Bo, më çuna, dhe këtë lojë të fundit s'na ra. Bo një një telefon. Kjo Murder Mystery 2, pak a shumë si Among Us. Hakeri. Si jam pas Hacker. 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 Unë Hacker. do futem Po pse te... bëjni hak, mo? Pse Po po mo? njerëz, pse duhet bëjni hak? Për hak o shuna bëhet loja më e thjeshtë dhe s'ka kuptim. Ky update i chatit është shumë i skaduar. Shef njeri Po të pra. fut te chati, është. Unë se kam bo fare atë dhe bëj, po. Kam nerva unë me bo. 2 sekonda punë është. O, në mos mi merr token za se ta fus thikën. Po çuna edhe me gjëra fjala, kur thot aty me bo atë si quhet për fytyrë, mos e bëni kurrë sepse nëse jeni më të vegjël se 13 a 11 vjeç, nuk e di, nuk ta lejojnë ato Ta dhe hani lejon, ta bend. lejon. Po, jo e Nuk bona është e unë. sigurt. Ose e kam bo unë, po s'është e sigurt që të merr dhënat, të merr ADN-na, ku di unë qa ishte. Edhe pra çuna, kjo ishte video për sot, nga unë ju pafshim. Dhe, qa të thoni ju? Jemi Me videon, në radhës. Bye bye! Bye bye.